Michele Emiliano, presidenti i rajonit të Puljes në Itali, thotë se qeveria shqiptare ka dhënë miratimin për studimin dhe hartimin e një projekti që do të lidhte me tubacion ujësjellësi jugun e Shqipërisë me Salenton. Sipas projektit DESE italian dhe ujësjellësi gigant, do të niste me dy degë, një nga Gjirokastra dhe një tjetër nga Lumi Florës, për të kaluar më pas në përngushtisën e Otrantos dhe për të dërguar ujin në Galuniano të Puljes. Nëse miratohet, projekti vlerësohet me një kosto prej 7 miliard eurosh dhe afat ndërtimi deri në vitin 2024. Ky ujësjellës do të dërgonte nga Shqipëria për në Itali 150 milion metër kub ujë në vit. Qeveria shqiptare, the presidenti i rajonit të Puljes, na ka autorizuar të fillojmë projektimin e ujësjellësit që do të lidh Shqipërinë me Italinë, tha Emiliano. Ai deklaroi se Shqipëria hedh një sasi të madhe ujë në det të pashfrytëzuar. Sipas tij, ujësjellësi do të përdoret për bujqësinë dhe agrikulturën, si dhe për të zgjidhur problematikën e ujit të pishëm në këtë zonë të Italisë. Veç projektit të ujësjellësit me Shqipërinë, Italia po shqyrton edhe mundësinë e ndërtimit të një impianti që do të dekripozojë ujin e detit për të përdorur më pas për vaditje dhe për popullatën. Impianti vlerësohet me një kosto prej 100 milion eurosh.